Luftimet e ashpra janë duke vazhduar në qytetin e Bakhmut, ku rusët në muaj të tërë janë përpjekur të uzurpojnë atë. Video të shumta janë shpërndarë në rrjetet sociale, që tregojnë rezistencën e forcave ukrainase për të mbajtur me çdo kusht qytetin. Një video interesante është ndarë së fundi ku tregon një aksion të ushtarakëve ukrainas nga një ndërtesë në Bakhmut, ku po luftonin me trupa ruse. Njëri prej ushtarëve ukrainas që po gjuante nga dritarja me armën e tij, shpëtoi për një fije flokun nga një goditje. Sipas pamjeve shihet se si plumbi për pak i goditi kokën, diferencë prej disa centimetrave. Sapo e vërejti që ishte në rrezik, ai u largua nga pozicioni i tij dhe u bashkua ushtarëve të tjerë.